Abdullah ibn Mubariku, Allahu mëshiroft, ka thënë kësaj: lëre shikimin e tepërt, Allahu do të bekoj me khushu, me përulje para tij. Lëre të folurit e tepërt, Allahu do të bekoj me urtësi. Lëre ushqimin e tepërt, bekohesh për adhurim. Mos hulumto për tëmetat e tjerëve, Allahu do të bëj që ti shikosh tëmetat tua, dhe e fundit mos u thellon duke hulumtuar rreth qenjes së Zotit, por hulumto rreth veprave të tij në mënyrë që të shpëtosh nga dyshimi dhe hipokrizia. Pra, këto janë 5 gjëra, 5 këshilla që dietari i madh Abdullah ibn Mubariku na i sjell dhe të cilat kanë një rëndësi të jashtëzakonshme sa i përket reflektimit të tyre. Në qoftë se ne ruajmë shikimin, atëherë Allahu na dhuron qetësi shpirtërore. Në qoftë se ne e ruajmë veten nga ushqimi i tepërt, atëherë ne bekohemi për adhurim. Në qoftë se ne ruajmë veten tonë nga të folurit e tepërt, atëherë ne do të bekohemi për urtësi. Në qoftë se ne nuk merrim me tmetat e tjerëve, Allahu do të na bëjë që ne saktësisht të shikojmë gabimet tona dhe të përmirësojmë, dhe në qoftë se ne në raport me Allahun te bareke ve teala e mësojmë atë që kërkohet prej nesh, mësojmë rreth Zotit ashtu siç kërkohet prej nesh, atëherë besimi dhe bindja jonë në të do të jenë të mëdha dhe do të kenë efekte të jashtëzakonshme.